Përshëndetje miq të Shqipëria Live për këto festa nëntori. Ndodhemi në Gjirokastër ku si në çdo qytet tjetër është pushtuar nga motivet kuqezi. Ajo që e bën më të veçantë në fakt Gjirokastrën këtë vit të paktën është një dhuratë, do ta quaj ajo, nga Bledar Çakalli, i cili ka pikturuar 7 portrete të figurave historike të Shqipërisë në hyrje të parkut të Virojit. Aktualisht Bledar Çakalli është duke punuar dhe do doja fillimisht të vetë ta takoja. Bledar, përshëndetje. Përshëndetje. Puna mbar. Faleminderit. Si po shkon puna? Mirë, shumë mirë. Bledar, fillimisht dua të më tregosh si nisi pasioni për këtë art dhe për grafiti që ke bërë. Ishte një reagim, siç e kam thënë shpesh herë, ndaj historisë kombëtare që nuk është lënë shumë pas dore dhe nga reagimi u kthy sfidë nga sfidë, sot është detyrë. Okej, po sfidat zakonisht ka njerëz që përpiqen t'i pengojnë. A ka dikush që po t'pengon? Apo duke marrë parasysh janë motive historike, shqiptarët janë gjithmonë për të mbërkrahur? Realisht fillimet ka qenë shumë të vështira dhe prandaj thash atë më parë që ka qenë një reagim, pastaj më kthy sfidë nga sfida në detyrë. Detyra është tani që t'jepet historia, t'rregohet historia dhe është e domosdoshme që t'i bëjmë në t'jemi të vetëdijshëm dhe t'jemi në gjendje që të reagojmë, se bollëna e kanë shkruajtur histori të tjerë, bollëna e kanë treguar histori të tjerë si siç kanë dashur vetë deformu dhe për fat keq neve na kanë qetësu si njerëz të ardhur në trojet tona kur ne jina ato këto. Okej, un po shoh që janë 7 portrete. Do më thuash fillimisht cilat ke zgjedhur, unë personalisht i di, po për publikun, cilat ke zgjedhur dhe pse? Mesazhi është shumë i qartë. Janë gjithë nga trojet shqiptare, është Det Gjon Luli, Gjergjis Topulli, Ismail Qemali, Skander Beu, Adem Jashari, Isa Baletini dhe Asan Tasimi. Këtu përfshihen gjitha trojet shqiptare. Dhe pse ke zgjedhur Gjirokastrën për ta bërë këtë punim? Jo, s'ka lidhje, por Gjirokastër ka qenë gjithmonë peng ose jugu i Shqipërisë që t'jepshë një mesaj shumë fort. Të zdo një pak e politika, mesajet që japë. Pavarësisht se mundohem gjithmonë të rinjallë historinë, po ka shumë faktor në vendin tonë që për fatë keqë na dun t'jemi gjithmonë shtypur. Shoj që 6 piktura i ke përfunduar deri tani. Det Gjon Lulin, Gjergjis Topullin, Ismail Qemalin, Gjergj Kastriotin, Adem Jasharin, Isa Boletinin dhe tani e duke bërë Hoxh Hasan Tasinin. Ta do jenë 7 dhe ky do jetë gjithë projekti i përfunduar, apo ke dëshirë ta vazhdosh edhe më tej? 7 janë në figura që pëntohu dhe majta fjallën, dhe dëshirë normal është më e madhe që të vazhdoj me 14 portrete, me përfshi dhe figura tjera nga trevat shqiptare. Por mesazhi është i përcjellëm dhe më kaq, por do të bëhet edhe më shumë. Jemi në pikat shumë kritike të historisë sa do të marrin fatet në dorë. Kur thua jemi në pikë shumë kritike të historisë, çfarë nuk kupton? Në kuptoj që shumë pak bëhet për historinë. Dhe shumë pak të regohet e vërteta. Ka shumë figura që përshdukën sot. Si që ndodhi me figurën e Det Gjon Luli që shumë pak, mos them as pak, nuk e njifshin fare. Det Gjon Luli 1911 nga ngritë flamurin kombëtar në Malësi. Një ndër figurat për neve të Malësis është shumë e dhimbshme që të mbas kështu, sidomos ke pjesë e rinisë. Sa kohë të hëngrën për t'i bërë të gjitha? Sot ditë e 10. 10 ditë. Ka qenë dhe kohë e keqe, shi, erë, ka qenë pengesa kryesore në këtë rast këtu, por ja dola. Unë sot të paktën është një ditë shumë e ftohtë. Si ja bënë këto ditë, kur punon? Ka punu dhe në kushtë më ekstremë, se ka që. Që që zdo të justifikohem kë pjesa e kohës. Le të kthehemi pak pas në kohë. Më trego pak për fillesat e tua. Fillesat ka qenë 2500 lek dhe një penel 300 lek të vjetra bëhet fjallë. Dhe ka qenë diçka që as vetë nuk
dhe sot e kësaj dite nuk arrita besoj që kam arritur këtë pikë. Dhe fal shqiptarëve, rradh parë un jam këtu ku jam sot. E mban mend veprën tënde të parë? Rastësisht para 2 muajsh kalova, isha bërë në një pikturë në Korçë dhe pash pikturën time para 7 vjetësh. Kështu që as vet nuk e kisha llogaritur që kanë kaluar 7 vjet i angazhuar me çështën kombëtare dhe me pikturat murale. Sa i përket pyetjeve të fundit, Bledari më tha që nuk do t'i zhvilloj këtu pyetjet e fundit, edhe t'japim dhe një mesazh. Do t'i zhvilloj diku ku është ku jemi me pamje nga Kalaja e Gjirokastrës. Kështu që pjesën tjetër do ta zhvillojmë në një tjetër vend, aty ku nga pas do të kemi edhe Kalan. Ashtu siç i premtova Bledarit, edhe me kërkesën e tij sigurisht, pjesën e fundit të intervistës do ta zhvilloni me pamje nga Kalaja. Kështu që ndodhemi, në fakt jemi shumë pranë shkollës së parë shqipe në Gjirokastër, një tjetër pjesë historike, por me pamjen e me fokusin nga Kalaja madhështore që ka Gjirokastra. Bledar, mua më the pak më parë që ke pasur shkopin në Rota, le ta quajmë për shumë piktura që ke bërë. Mund të na tregosh disa histori? Po, në fakt është edhe kauza që përfaqësoj për ringjalljen e heroëve kombëtar dhe çdo hero ka një histori që lidhet automatikisht me historinë e vendit dhe te kjo pjesë nuk do ta heqim ne si shqiptar, do ta heqim atë frikën të tregojmë të vërtetën se kush jemi. Piktura e fundit që ishte sot ishte Hasan Tasimi i Çamërisë. Por problemi është që shqiptarët e din historinë e Çamërisë nga 44 ku është kryer genocidi i Çamëve. Por është fundi i historisë, fillimi është nga Epiri. Epiri kur s'ka qenë grek, nuk është deklaru kur si grek. Për kundra zi, shkrimtarët grete kanë pasqyrit Epirin në Macedoninë si barbar. Neve do të janisim nga aja, që të arrim të kuptojmë se kush jemi. Pavarësisht kërcënimeve, është kauza që duhet të luftu në çdo lloj mënyre. Edhe normal që bjen ndesh kundër politikës greke, siç e dim politika greke ka këtu një shekull që kundështon çdo fakt shqiptar, çdo provë shqiptare, është diçka që ne do të marrim fatet në dorë që të tregojmë të vërtetën. Do shta si rininëve jemi zgju dhe e dim shumë mirë dhe ky fakt i vret shumë politikën greke. Ke në një episod konkret që mund të na e tregosh? Do shta jo me detaje për mos krijuar ti probleme ose diçka, po në qoftë se ke dëshirë të na e tregosh gjithmonë. Po, ka pas 2-3 episode, po rasti fundit ka qenë një janar, para 2 vjetësh, kur jam ndjek nga policia greke, nga Filati deri në Konispol. Bledari kishte merak vet dhe më kërkoj madje, edhe që t'i jepte një mesazh për shqiptarët, për popullin, por edhe për politikanët. Kështu që, Bledar, mund të më thuash. Mesazh për politikanët është që Shqipëria do të kupte njëherë e mirë. Nuk është trollu i vetë. Tu kanë luftu e kanë dhënë jetën shumë. Nuk mund dalë askush mbi Shqipërinë, jo më një politikan që të bëje pazare për çështje kombëtare, ose për vjedhje marrëmendëse që po bën dhe janë bërë këtij vendit kaq kohë dhe rinjet që po largohet dita ditës. Nuk po hyj kjo pjesa kush e ka fal, po thjesht duhet të heqin dorë. Është për të mirën e vendit. Për popullin shqiptar atë? Populli shqiptar duhet të reagojë. Nuk është zgjidhje vetëm të largohemi. Ne mund t'ja nisim edhe nga këto. Për ta mbyllur intervistën, meqense jemi edhe në rast festash, do ta mbyllim sigurisht me një urim. Bledari ka bërë 7 portrete në parkun e Virojit, por pretendon dhe kërkon që të bëj edhe 7 të tjerë, pra ta çojë në 14 numrin. Dhe për ta mbyllur sigurisht urimi nga ty Bledar. Urimi është për më shumë për kombin, jo për Shqipërinë, nuk është festa vetëm e Shqipërisë që njohim ne sot. Është e Kosovës, Preshevës, Malësisë, Iliritës dhe Çamërisë. Kështu që ju uroj festat gjithë dhe kombit shqiptar në radhë parë, pastaj Shqipërisë.